duesh me shku pa tjetër në studion A, emisionin më të mirë në Kosovë, edhe me provu eksperiencin më të paharruar deri tash. Nëse shkon, ke bon knaq. Emisionin më mirë në Kosovë? Qa si du? Studio. Më fal studio, ku është? Drejt shtua? Okej, faleminderit shumë. Një eksperiencë paharrueshme. Inshallah ka bukë aty. Tararam! Studio. Tararam! Hey, përshëndetje. Tararam! Tararam, tararam! Përshëndetje. Përshëndetje, si. Që mirë soli këtu zotri? Po. A? Në gjore, mora komendin ma të mirë, tha studio ma e mi në Kosovë. Aha. Edhe një eksperiencë paharrueshme. E ti e pru eksperiencave të parë, me e ki gjithë vendin. Në vendin e duhur, a? Vendin e duhur, përshë që po. Përshë që kini edhe pak, o, përshë edhe pak kushim atë. Pra, besoj që gjithë përdoruesit e rjetëve sociale, keni parë të pak të një herë të djallin e famshëm, Ariotin, për... Kush është Arioti për te i rjetëve sociale? Si ishte jetë e ti për 20 vjetë në Amerikë? E udhëtimet rreth krejt botës, na të regon vetaj, pasi është i ftuar i parë për sot në studio. Arioti, erdhe. E mi se erdhe, më falë. Përshëndetje, Florence, që ti? A e mirë. Mi se kërë. Dhe ti kime hongër me neve. Inshallah. S'ku më hongër bukën shpik, shu që okej. Okej, Florence, janë vanë me e atërë. Okej, si? Mirë shumë, si se përmene TikTok-ove që ka eksplodu dhe rrjetet sociale, që thot një shok, ku shka telefonet pa mundu më s'pet pa aftyrin diku një ke dalë. Dika del, unë i pashe me reagimet e stafit, do me thonë ti ke arrit me marë audiencën tonë dhe ke arrit me i bo njerës për vitë, ja? E vërtet. A ka qenë kjo qëllimi prej filimit, apo gjithë shka njësi krejt spontanisht? Ma shumë spontanisht, po për shambull me lidhë në 2021-ën, që pashtë atër kërë këtheja masë në Kosovë, fillova me video në për Instagram, me pizza, adin, stil amerikan, në kështu vesh me pizza, por nuk keshje shumë opcione, ose nuk keshje shumë opcione shumë me cilësi që lëpësha, o stil amerikan, për shambull, por tani dola këtheja jashtë Kosovës, edhe mora me diçka tjetër, edhe fundit, ka fundit vitit kalumë, fillova me... cheesecake, me qokolada, kështu dhe rastësisht e postova në TikTok. Nuk më pëlqej as vetë, atë në parë, hajt. Kur për shëtë nesit kështë ekspedu? Pronarët e restoranit, awa, hajt e në provizitona e këne, edhe filloj kështu dhe tani, hajt e postoj edhe një tjetër, postova, bum, edhe ajo, hajt edhe një tjetër, pju, është ekspedu, më thash, huh, pas ka diqka këtu. Edhe vesh e fuda, atë në shputë në gazë, edhe vesh i graha punës. Që thonë dikush ka qysh, ka naru se 4 video afërsisht të këmë qitë në dite gjdo ditë pa ndërprej. Venë ndryshme Kosovë, rrathinjën në këtu. Te ja ki po hajrin TikTok-u, se ke vizitu edhe krejtë Kosovën, se ko gjatë ke qenë këto. E vërtet, do vendim lëmë, wow, përshtypje shumë të mira këto, jashtë sërmës jashtë Prishtines. Do vendim shme dhëmë në Beltore, në bakery ushqimore, ku do fpullat shishme, do ushqime tradicionale. Amo interesant që s'ke shtu pesh. Ha, preke hundën. Kom shtu, po jeki, po shtoj, po jeki, po folje shumë, tani, po... Dhe pivrapit vrapat në pika, dhe po hargjohet kaloria. Kjo po i bjen që ke këthy në biznes, TikTok-u në tash? Po, kom këthy në atë mënyrën sepse bizniset po përfitojnë prej mi. Po te, apo përfitojnë prej bizniseve, se që po përfitojnë bizniset na vedim? Pa e pak që ato dhe një copë torte, për ha, dhe në vedja, dhe në jo dhe që krejta ta, po përfitojnë, diçka, por si që tash, unë nuk e kom njës me po bu me pare këto, me lek. Dëshrojësha, me ram dashurim e procesin, jo rezultatet. Procesin, apo knasha me këtë punë që përbëj, edhe që aty kryesoria qëllimi është... Me gjithat Ariot, unë nuk e besoj që ti e kaq naive dhe thu po knaqna me procesin edhe vetëset. Unë e besoj që e ke mendu pak mire edhe fundin e kësaj pune. Po, shikar, kur nuk e donë që apo bënë, edhe tani rezultatin nuk është që ke ma imaginu të e këputësh më njerë, thejesh, dërzohësh. A me procesin, ki durim për rezultate. Se ti me namenojna, okej, nëse i qes 5 video, nëse nuk dhezin, dur me dhez, edhe nësë është dhezin, të më thonë, asku ka mirë diqka, me 5 video. Kush jetë ti me 5 video? Kështu du të më në thashune, bum, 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 qatë shumë që edhe mësojshat gjatë procesit.
ku ishte rezultati? Ma pse kështu anë, pse kjo vizion di kështu, kështu, kështu. Pra, ndaj po du me lidh që ju më kënaq të shku, vene ndryshme, të taku njerëz lloj-llojshëm, me ushqime ndryshme, kënaqësi. Edhe tani rezultatin një me Expedition, edhe kënaqësi, edhe ajo është ke falendërues. A dinë se një me, thë, bravo. Na që shedim që funksionon TikTok-u, tash më besoj krejt e di, nuk është që prej vedove mund është edhe me fitu shumë pare, pasi klikimet paguen ekstremisht pak, sidomos në Kosovë. A pi marë pare bizneseve, që po shkojnë mi vizitë? Po, biznese, se shërëm, TikTok-u nuk ta nje, Kosovë nuk ta nje TikTok-u. I një për me pagu pa shikime, du me pas disa shtete pak, një 5 gishta, i Amerika, ne edhe disa në Evropë, se për ndryshe nuk ta një TikTok. Shikim shmërin nuk paguna me asaj. E ku më këthyt është në Amerikë, me këshyru me bëhat diçka, nëse del diçka, të shofum. A po me biznisë ashtu po. Me biznisë, po se thashone. Ku më thirin për nartë e biznisën, arjot, wow, su bjidal hak sa shumë kanë thirë për shatë pjatë, ushqimja, dhe shka ushqimja. Po bo një fashpur me jebu edhe një referencë për njerëzit, s'po dim qka me hunger, hajde të ariotit e këqyrum qka me nabërë përzojnë. Aje që është punga influencers, influencimi, e thonë, okej, se të qështë djemë, tha të Prishtina Mall, të Royal Man, tha, hej, unë e keshte me hunger një hamburgere, ku më ditë për të pashtu i prap shkova. Se harrojmë që eksistonë kjo pikë, se i kemi ta shumë opcione. Qka me hunger bre, qka me hunger bre, tup, tup, o, që kjo sheshme, tup, shkova. Edhe, në zërë momentin, e uritur, edhe... E tash nëse une e kom një biznes me ushqim, ta zonë që kjoj që dhe është biznesi jam, sa pare du të me t'i japë ty për me më reklamu? Sa pike e giti, Kosov? Një pikë, vitë sa e kena njësë, pe provojma për në ndë njerë, nëse na ecë... Qa kip, që bapa, breka, qka kip? Jo, jo, na kena mish. O, do më thonë pas një budget ju? Pas një janë, sa keni shpenzu, një 300 euro për një? Jo, me 5 bleme kena buqa të mbështire. Ju pas një budget, okej, okej. Qka është që kishë përmend që mendori që bizniset të shpenzojnë shumë në pamje, dukje, investojnë gjithë shka, po harrojnë marketingur. Ajo është, nëse nuk shpenzon 50% e budgetit, kohës në marketing, të eventualisht bjën poshtë. Në biznis, ja je edhe njëtë njëri ju, ja je të rritë, ja të vdekë, s'ka mes, s'ka për rritë që të. Kështu që kësho plot biznise, ngurohen, se di, anekne, hajtë se bakë ma vërë, ani. Kështu mere, për shambull, një projekt nësë mujë me përmendë Coca-Cola, në që s'nalin. Kur isha në Afrikë, Coca-Cola, uj, në shkretin. Jeta është qaqë dinamike, so është e pa mundur me nejtë që të. Në asë një loj biznisi, definitivisht. Inovativ, konstant. Po mike shumë lezet, shumë mike prej pytjes që ta bona. Që është për pytjes, po pëjtojtë. Shmimi, sa duhet me pagu për me më reklamu? Po më varet, thash farë biznisi, është këti negociam, se unë si shtash nuk kam, më thash, o pa, ja, këto ja heqë. Nëse jom restorante dhe nëse jom burektore, dhe thë qmime dalojnë, po, natërështë, ja, më dhëmë njëtin lami më fut, njëtin kategori, jo, nuk është fair, po, si shikodhë, nëse interesum me boti që ka me mu, kontaktom edhe bojbe. Te ke funë mëja dhe falë, s'ka derë veshja apo ecëm. Nëse ti më thirë, arjot, ka nërë njerëz, unë e knashna. Për shemë, më ka thonë biznisë, arjot, wow, mi ke marë 100 euro, ku ka dosh, mi të dhonë 500, në thash, ku ka dosh, vala. Por, kur më thonë që ka nërë njerëz për 5... Ani, kur të thirë herën tjetër, ti marë 500. Po, së është ideja, thash, ndina shumë mirë, kur vinë njerëz për shka kena bashkëpunu në ti, edhe ty për të ecë për para. Që kjo është, ajo është këma kënaqësisë se a, i mora 100 euro, 200 euro, 500 euro. Êshtë turit edhe qmime. Naturisht, rritë dhe vlera. Kështë të zinë më herët, sa jemi... Sa jemi qmimin ma ullë. Ariot, i këndohë edhe qytetet në një farë forme interesant. Ka qani kezët, lipianezët, shtimezët. Shkupianezët, që jëmë prejkë ma shumë tja da. O ti, jemi shkupianore, qka jetë të shkupianezët? Përkvese, shtjeshtë, përkvese, dishu shkratë si njëna sa ma ofra fërtume, thëmë, hek ta, kashanikezët, pejanezët, gjakovezët, kjo knatësi, vesh, përkveli kjo, s'ka dishka dveçantë. Pesh, jë mënu me koni veçan, dorën zamër në mënyrën se qështë je prezentu, e këtoj përfshijet edhe ledzimi i komenteve. Tash, a ka qene qëllimshme, tri pika, të, viz, të, pikë qudice? Por nuk diskriminojnë asë një
asni shkronja, asni shenjë, diçka. Aty ka pika, për shka janë? Ti ka dhe me dhe pik, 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 diçka. Si ma kështë dërgu kjo vajza rezja, pik, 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 pik. Ato që mi bëhë të rëpika? Mi në shkallu gjina. Pika, pika, pika. Ajo pika, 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 i bjen që kom dosh me thunë, alo, diçka e, diçka e, diçka, vaj që përkallojnë tim. Edhe, qështu, qështu studio, më feni ma mirë, up, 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 ka, qysh, erva. Qëf tjesht, edhe më knashin komentet, i ledzoj, thonë më thonë, përfojnëse të gjitha. Nga një dhe natën, i ledzoj, o, shkrihim të kish. Qka që ju bjen me njështëve, hajde këtu, shko atje, bë këto, të thonë, wow, knashin. Që me thoni, që është një torte, përgjësej po, pjesërisht ma në liman, se une jam ma si tipi i... Se këto realisht nuk duke që ka aktrim, a shumë spontanitet. Që ato apëshe pika-pika është aktrim. Ma shumë një më kanë dimu rrungë të New Yorkut, njerëzit, përshamu që dhe ke rejë, vishë këmë tremi në New York, atë ju trenit edhe këshyrë karakterat ndryshumë, ose që më rrungë Prishtinë është këshyrë njerëzit, ti mëson e thithë karakterat e njerëzit. Se në fund-fundin e aktorëte, portretrojë, në portret një person tjetër, për të përshamë stilin të në sheki, që ashtu, atë na studiojmë, këshyrimë, atë tani eventualisht imitojmë, apo jo. Shtu që shumë kanë një mu stilin New York, kërë studiojësha njerëzit, përshamë prej shkollës në punë, atë i të ku tjetër, edhe shtë dëlloj karakterin në trena të, wow, botam një, lojbja, the melting pot, një, thëtë shtë dëlloj karakteri. Tani përshamë dhe këshyrë Unë është me boqa ta, e fëllëshe me profesorat, hej, pash këta, qështu, qështu, analizdojshë me, dhe në pse e bënë e stilin. Shëmë kërë që ujtojt një njëri, së në gjejki me, e hopi jogurtin, jogurtin, e s'këshki lukë, lukë s'këshki. Qëka boni aj, se s'pash, qëka boni aj, e këni copë kutijet keksar, e qëkyti, interesant mërë, e boni e thej kështu, edhe janë gjiti kështu, e hangër, jogurtin. Edhe që më thonë, e farë grepi, ato me bo në film ose në rol dikun është që di, po e veçantë. Edhe në që thu, jo shdo njëri i rëndom të bërë. Po, tash, kaluve të Amerika dhe më fudu me qëndrua dhe pak, aty 20 vjetë ke jetu në Amerikë. Cilat njerë ishën arsye që shkova atje? Shkova se dëshërësha diqka tjetër, shansa njëtë. Vendi maj mirë që t'jep shansa njëtë, është Amerika. Edhe më dha mundësia, shkoha në familje Amerikane, Mississippi, të në eventualisht në Florid, të një shkoha në New York. Ma shumë të New York, 19 New York, edhe New Yorku është, me thonë, definitivisht është me shpigu mas letë New York me një fjallë shansë, për gjithë kone në gjithë ka. Të është, shumë e minë, New York i këmë dërtu në shoqëri internacionale që kam tash mbi 30 shtete ndryshme shokë. Që me zisë presë me shku mi pasëve që i kam vizitu. Edhe mundësi për mu rritë në biznis, me mu eduku, me gjithë shka. Mundësia. Që ato ashtë qërë, thëmë, jo veç, ku dush më botë, qdo njeri më botë, edhe jashtë New Yorkut, është mirë me shku me shiu jetë New Yorkut, bara një 6 mujës e një vjetë. Se është që më thonë, është qaq i mirë, për një kësisht është i rept, i egërt. E tashtu e marë parasysh krejt e gërsin që e ko New Yorku, po themi kështu figurativisht, dinamikën, energjin, vendose me u këthy në Kosovë që është krejt e kundërta e një vendi si që është New Yorku. Kjo këtë dodi rasisht, se në gjatë pandemisë e rrëdha në thashtë të kalej ko me familjen të emë. Edhe preja, pranverë, verë, më falë, dimerë edhe pranverë 2021, më uri në gjallë dashuria për vendin të emë, Kosovën. Shumë interesante. Se na diaspora, kur vina verës, dhe mos, jemi si steroida. A, veç mu të shmallë. I për e tegër, dhe i farë mënyrë, kratësive, shu kena qëtë. Por, qatë pranë verë, shkua vendin në ndryshme në për Kosovë, jashtë Kosovës, u knaqa. Ashtë, wow, që farë jetë, që shpo knaqë ju këtu, që shpo jetoni, a kësha mujtë me jetu këtu. Që ka nëse i thëmë Amerikës pa uzë për momentin, edhe New Yorku hapu në bëllë gjatë pandemis, e vendosa me jetu pak ma gjatë ose me një kohë. Edhe shqë qërshë e këmë. Eri tash jam shumë falenderus. Së dhe mësë për që më kalu ko me familjen time, me prindëme. E përmende familjen, në fakt, e kemi parë dhe që ke bolë thimet shumë ta me ta duket, si kur jeni shumë të lidhur me njeri tjetërin. Me prind po, jam të lidhur, së dhe mësë me prind jam se jam sëgari, i vetë një pa martumin familje,
edhe për shembull tripin e fundit e bënëm në Naishëm Sadi, po para kësaj e bënëm shkum në Izrael edhe në Palestinë. Një trip veçantë. Ishëm a me shku, mes më shku, lypshim vaksina, plot si stane pak stres, analoj me hy ajo, veç shëqyr që u realizu, te i përshtrej Tel Aviv, atje në Izraeli, edhe shku më vene, morëm një kërë me shua, shku më vene ndryshme me prind, edhe plot gjëra ndodhen aty. Edhe një për që muj me prej, këse tëse, më kujtuat, babi jam tha, kur isha student Beograd, se doktore, këm babin, pa ta lexu për Jeruzalemin. Po kur nuk ma ka marr mendja që po e vizitoj Jeruzalemin. Mm-hmm. Se shumë e veçantë Jeruzalemin, energji të veçantë ka. Që rekomendoj gjithë kujt me vizitu, se e ki të gjitha feja që aty ofër, e ki lash plot historikit, librat, religionet, prekin atë vend, shumë interesant është. Halakamet që ndonë. Edhe kur heqë në për rrugë, ndryshme që thole, o, këtu Jezusi ka hecë këto, ka shku këto, ose të mi pa prindimit që unë gjithën atë atë malin e lakmisit, Mountain of Temptation që ka gjërua Jezusi 40 ditë e 40 natë, ato rrugicë, ato pami, ato vizitu qytetin e vjetër, që maj vjetër që të konzirohet Jeriko, vëdhen, me printemi, shkënatësi. Së tash përshem nuk mund me bo, se ju ka për fatë keq që ka këtë su gjendja babit që nësore, kështu që nuk mundëm mi. Mm. Edhe këshilën matë mirë që e abë dikuj tjetër, së të mos me print, bonë që ka i keq aty, bonë që ka kitë aty, që a kitë gjallë që ndeqëm, se së mund është ma bon. Duke qenë se babës ju ka këtë sugjendja shëndetësore, apo mendon që ka qenë një farforme, një farsinjali që ti me u këthy edhe me shiju pak kohën me ta, duke qenë se shumë gjatë s'ke qenë Kosovë? Po, mu i me thonë shumë letë, po, sikur me thonë, të madhë universit me të shumë signjali, shko. Më su këthe me njerë, pritë, se Amerikat pritë. Edhe kështu vendosa, kështu që tishtasht, lidhen një mas një gjërat, edhe ja ku jam. Edhe tash pe knashna me këtë farfame që ku marrë. Po nëse nuk e kishe kalu kohën që e ke kalu me prindrit gjatë kësaj kohë pas pandemisë tutja, ja kishe falë vetës? Jo. Jo se shumë rënë valarësit, si mos na... Larkësia bën vetë interesante. Kam shku shumë i ri edhe gjithëherë ke pas atë farë si personi, si shpirt, mi kok, familja, vendi, për nga vjen, se të ka ndalë, hej, që po bënë, për çka jarë këtu, mësë bo, se mësë në Amerikë në pas ato, sinjali, më falni, mësë bo hero për skeqi, mësë bo hero për skeqi, me po e i mirë, bo në hero që thojnë, wow, ti shë si arioti, ose, mas një kohë, kër e shiko veten, kër e koni që atë për dhjullë, kështë në thonë, wow, më vje mirë që e bona ato, jo më mburë, jo në asiltës. Po që ka pëtë emocionon, Ariot, në krejt këtë rukëtim edhe në krejt këtë mes? Se, si shtash, 20 vjetë kanë shku shumë shpejt. Në Amerika, dhe në që më është një orë këtë dinamika, bum, nuk ma kështë marrë menja që po këthena në Kosovë, po kaloj ko me vendin te me njerës të mi, që i duhet më dojnë mas shumë ti, e për rindërtoj një farëlloj si karriere tjetër, e për i dhuroj energji tjetër këti vendi që ka pas nevoj për energji teme, energjin. Që përsho që njerëzia të ashtë rrugve trite, se du mos në alën bëjmë fëtë me mu, për kuptoj ato. Në Kosovë është shumë malet mu bëjë famë shumë, shumë në Amerikë. Shumë malet, po prapë. Së përdi që shumë ja bëha, dhe në interesant që, po më knaqë për një të kësish, për ka, që shumë më shka, që shumë ja bëha kësaj, po të ka dinë për knaqë, na, po unë jem tip modest, jem për tokës, me kuda, knaqë, na, pa problem, me ke pallë dhe video, në bëjë video me gjithë kanin. Sidomos këto vedot me nanën, njërë shumë simpatikë, ja? Po, me nanën që ishti, ka njërë sa të më thotë, da, më lodhe me këto video, knaqë, ta, dhe që, këtu në përvenin ndryshme, këtu e në konë suedi, të hangër, në përshem ushqime suedeze. Ta shte, a je veç pasionanti ushqimeve, apo din edhe me gatu? Ma shumë e hangër, po di edhe me gatu. Më ka shti, që më thonë, ka shti zorri me mësuatje, se vetë në Ameriku, dëshke me përgatit, edhe këmë punu shumë në për restoran ndryshme,
Edhe isha shumë, jem kurioz i ushqimeve, jem kurioz i kulturave, i gjurve. Edhe gjithar ku dhëtoj e në këshur, qka hajnë ata? Qofti taksis ose në një njëri rrugës, qka hajnë? Jem kurioz. Edhe tani që shë bojnë atë farë sosi, këstyre, sekret. Nështë se këmë shiju kur, edhe vërtej, plët vene nuk kam. E këshur që e mënona mi kopjua, dhe në tani kur përgatiti që kanë shpene i ratë farë recete që e ledzoj, e thamë, ja heki që ta, ose në shtoj që ta. Në të shtoj të shkanë ndryshe. Me tahmen, në gjuën populore. Po, me tahmen e po, por, si shtash, po, me tahmen po, po, thamë, okej, pëse tri lukë shqeqerë, hapa një lukë shqeqerë. A mundëm, përpërvojmë, për shambullë, ose vaj, ose diqka tjetër. E tha ma herë që je sugari i shpis, e potencove që je i pamartum, besoj për një arsye e tha. Nuk e di për shfare, letë mbetët e ty, po prej kur e këthy në Kosova, të shtu presjoni prej prindërve. Hajde se e kikohen. Hajde, hajde, dhe atala tje, hajde, akati shka tje, tash akati shka këtu. Po, po, gjithë morë, nana se të mua sa në e kënej. Po se të mene se cilë e kako në vetë. Tentova ndryshe, anë e kënej, kretër s'po dita. Kështë po me ndonë tentova ndryshe? Tentova, që pëthu me provu diçka, dhe a kapesh për ma gjatë, lidhe serioze, por nuk shkoj, për fatë keq. Ka qenë shqiptare? Po, po, për Kosovë për plasë. Pse nuk shkoj? Nuk e di, tash, nështë ashtë koha nuk është të njejtë mes neve, ose tipi jem është tepë ndryshe, se unë një maj veçantë, maj ndryshe i shosanet, nështë ta një vajstu që rritu e shë ndryshe, kështu që... Po, prapë se prapë... Po, më besoj që ka dhe shumë vajza mendje hapura. Jo, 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 që më thama që s'ka ato. Jo, po thama mendje e me, është edhe hapur dhe mbyllë një kësisht. Zdo më thama pëse jetoj jashtë, ju i vipri jashtë, o, maj me mendje hapuri, ja pëtën? Por është personi, nësë nuk e këmë taku që atë mendje hapuri njëti në ko. Por, beshtjesht... Beq, Ariot është edhe zërë edhe me qenë mendje hapur edhe në anën tjetër me qenë pak ma tradicional, nëse mund të themi kështo. Po, padre... Ta shku me ta gjithë mesin ty. E gjithë, punë është, e, punë. Por, ja, pa tradita nuk dyqysh humbet njëri, me sëtoj, pa ato farë... Që të mështë, ne tradita të kemi shumë bukra. E nuk përthom që ato jo nuk bojnë. Por... Pashun, nuk jemi... Unë jemi hapur. Cilat ushqime tradicionale i këntë shqiptare i pëlqen ma shumë? Burekën. Po burekën është balkanet. Që ku e ha burekën, jemi të rësu me di burekën prej nga qysh vjenë si historisë, si dokumentarë. Shtash, dalë edhe jashtë Kosovës me këshur në Kroaci, në Bosnië, në Turqi. Se përshem këna hongë me familje dhe burekën në Izrael, stil tjetër. I shtrejt shumë, një copë të erë, o, është kushtekin. E që e interesu për burekën. Tash, që më hanë mu shumë, ma kohë edhe në këtu tava të loj tava i bojnë me mesh, me të pogaqët e freskëta, spesat me lëngë në të rështi du shumë, ato omlete me sudgjukën, të sudgjukën që të bërtet në mojë. Që pikë prej vojës. Po edhe, kërë të kafshon, të kërset, wow. Të kënanë, ngoj. Qysh jënë planet, qysh e sheh jetën të ande në vazhdim e tutje? A është Kosova një farforme vendi ku keme qëndru pak ma gjatë, apo është një periude shkurt e caktume që ti ke vendos me qëndru këto? Cilat jënë planet? Nuk dua me menu ashtu se sikur e trathoj vetën eventualisht. Si e ki planin mas 5 vite dhe të vite. Në atë menurën që nëse di që akume qenë mas 5 vite, atërë së është knatësi, së është ajo vefasi, së është lakmi, o, e di që shku me dojnë mas 5 vite, hajtë se, no, s'kom qef e menu ashtu. Kom qef... Je spontan, do të të spontan, po, me rjedhë, si lumi. Shkom ku të shkom, po, i vedishëm. Me kapë që atë kapë, në vëndë që knatësi, të thonë. Se me thonë, në e, okej, mas 5 vite, ku me bo këto, edhe... Po nëse nuk do, ajo dëshprimi, prapo, është shumë thyse. Unë, për shemëll me TikTok... Sa për guptoj i emocional, sepse përmendit disa erë që është ka momente që të thejë në njetë. A të thë që jeti pak ma emocional? Po, jam emocional. Unë, për shemëll... Po, a të thëmë që... Që me bo, aktor jem, në kajmë. Por, jam emocional se unë, për shemëll, kap në... Si që tash, një djali, rrje, vajzë, rrje, me arme bo një fëtë me nua, është ndjenje, me emocionëm jetë. Energia. Ti, për shemëll, fuqi që me vazhdu. Këto rritë tonë dite me folë me njerëz, me njëzu, me folë, me shiju, knatësi është për muaj, ajo jetë është për muaj. Dhe nësi filmi pa përfunduar, shumë epizoda. Të këthuj dhe ti tash, përshra me TikTok-un, ose me këtë stilin e ushqime, vë në gëllë e kam, kam dërshirë, me bo si travel show të ushqimit.
Me shku, imagino tash, në Japoni, me hangur shqim japonez, edhe me fol shqip. Në ato me shpjegu ushqimet, e kulturën e tyre, çka pinin, çka hajnë, çu hajnë mëngjesit, si përgatitin ato vezët, e lloj-lloj gjëra të tilla. Kështu e kam gjallë. Ndoshta atë vë ma mundson ato, nuk e di. Nuk e di. Nuk i dihet, nuk i dihet, ish nuk i dihet. Manifestimin atje, law of attraction, atë dhe, kam ja. Ma dha mundësia, misioni ma i mirë në Kosovë. Edhe besëm që kamen e hajrit e ka, kështë që nuk i dihet ish. Apo i provojnë a ushqimet? Hajde. Hajde, po t'lojmë ty, na po kem qef ato mimikat e tua, që shi bën TikTok me i post. Ti s'do me shiju? Aj. Ty një herë, pastajna. Veç, Ariot, a ke mendu ndo një restorant për shambull tondin me hapo se diqka? Dil në anën tjetër e kemi ndryqimin matë mirë. Në anën tjetër studio, a, sa bukur që jëmë. Në që da e artisti që i bën këtu. Hajde zotri këtu, hajde. Ka për rionë. Dil këtë, dil këtë, dil këtë këtë. Ka doni, ka doni. Hajde që për dalë dhona, anajnë. Hajde bashkë bona një taranam. Po t'i këqyë, po t'i këqyë. Po, po që, na knasë muzike, live në përvenë ndryshme shumë. Na njëme dhe jashtë TikTok-ut këti dhe jashtë studijet sa. Po, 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 absolutisht. Qa kemë këtu? Hajde t'asht t'i komentoje, këshurë qka ki. Po, kamarieri edhe këmë që po hajmë këtu. Salat. Salat, steak. Medium rare steak. Po. Mish vice e pjekur mesatareshtë. Medium rare, e përgatitur nga Arbnora, prej kuzhinës e Arbnorës. Okej, e kjo? Kjo është një mbëlsirë, duke një mbëlsirë. Si loj rovat, ajo? Po, bashkë. Me drilza. Kjo përduke me flonë si steak salad, po duke interesante, me rukola, që atjetër, paska qitë qyqë... O, më ka dojtë njërë si shalqinë, domate që nga. Ta shmenë shmenë, si ta shalqinë përdojnë shumë në për salata verës, edhe me djatë gotë, ati me tjallë. Apo filloj edhe... Ka filloj me njerë, që përta e përdoj një copë, ti një copëri. Okej. Në përmarë edhe që është kam qef pak asi, pak si. Mi kompletu, okej. Mi kompletu, qërës. Po kamera, që kjo është kamera? Që kjo është kamera, që kjo është? Ta dje, 1, 2, 3, tararam. 3, 2, 1, tararam. Po shme mu. A, okej. 3, 2, 1, tararam. Parmesani, nice. Më përqen, që ja kombinimi me rukollë të film. I freskë, po. E tash, Adiot, a të regon të gjithë drejt, a jonë të mira, si jonë të mira, ka pak edhe e zbukërën. Që pas ka dhe pësit djatë parmezhani ka qitë të bimë, mu shumë për më përqen kja copa mishit, pas ka pjekë që kom qenë kësho medium rare. Që me së më pëlqen medium rare, po që kjo për më pëlqeka, ko ka letë për të përshme. Po që cold steak salad që bëjmë, shumë e shishme rria. Kjo përsham tipik është gjatë verës, gjatë për drek, me një gutë vera, diqka, shumë e shishme. Në më dëmë veç Golden Eagle me të prunës e dënë, se s'kena... E, nuk shka me Golden Eagle që kjo. Pse nuk shkojnë? Golden Eagle shkojnë veç shka? No, Golden Eagle shkojnë veç shka, por... Po kjo e ka të veçana, i Golden Eagle unë përpi për para për mas, ushimit. Po kjo që me thonë e ka të elegancën e vetë. Qaj, jo kunder kështë ka Golden Eagle, është po fjasë. Jo ta më puna kunder, jo ta më puna. Nga vista që e se më ngotë shampanjë, se dhe do këtë elegante. Mundë është dhe ashtë të mështë, e? Falemderit shumë, Rolandin e provon pastaj, kënaqësi që jemi taku. Falemderit shumë që ke ardhë, unë përturoj shumë suksese në rrugtimin të në gjatë, urej shumë e që jenë shumë gjatë. Haloma shumë suksese. Falemderit shumë, një qëma i dua për kënaqësi, falemderit gjatë që me njekë, një gjithë dhe i dua dhe shimin e për terenë e venë ndryshme. Tararam! Tararam! Kohë për marketing, këthejemi shumë shpejt. Tararam!